tema e sotme ka të bëjë me preokupimin kryesor të qytetarëve të vendit tonë sot, që është shtrëngtimi i rrymës. Partia Demokratike e Kosovës shpreh shqetësimin më të thellë për gjendjen e krijuar në vendin tonë, sidomos pas propozimeve për shtrëngtimin e energjisë elektrike, të cilat do t'i godasin rënd qytetarët e vendit tonë në cilësinë e konsumatorëve të rregullt, ambisrit dhe bizneset. Paralajmërimet tona të shumta ndaj qeverisë për të ndërmarrë hapa adekuat për zgjidhjen e problemeve me kohë, në mënyrë që edhe të ketë furnizim të sigurt me energji e edhe të mos ketë ngritje të çmimeve, sot janë bërë realitet dhe masat e propozuara nuk përkojnë as pak me gjendjen ekonomike të familjeve kosovare. Propozimi për rritjen e tarifave të energjisë pas një periude të rëndë ekonomike si rezultat i pandemisë, e cila po vazhdon të jetë e tillë, madje edhe më e rënduar, është njëra nga goditjet më të ashpra që po i bëhet qytetarëve të vendit tonë sot, të cilët fatkeqësisht dhe padrejtësisht do të përballen me pasojat e shtrëngtimit më të madh të rrymës në historinë e Kosovës. Kjo rritje do të rëndojë edhe më shumë mirëqenien sociale të qytetarëve dhe pabarazinë sociale, veçanërisht në kohën kur edhe ashtu të gjitha çmimet e produkteve primare të konsumit janë rritur, dhe kjo rritje do të vazhdoj me efekte zinxhirore edhe më të mëdha. Përmes kthimit të blok tarifa, po tentohet të zhvendoset piku i konsumit dhe të stimulohet kursimi, por në të njëjtën kohë, kjo rritje po përcillet me një diskriminim të drejtë për drejtë për konsumatorët, të cilët energjinë elektrike e kanë si burim të vetëm të ngrohjes, e në anën tjetër nuk përshohim asnjë mas mbështetëse të mirëfill nga qeveria, qoftë në ofrimin e burimeve alternative, qoftë në masat e eficiencës së energjisë. Thënë ndryshe, në qoftë se të hyrat maksimale të lejuara nga 314 milion euro kanë shkuar në 446 milion euro, kosto shtesë e sistemit është 132 milion euro. Në supozimin se qeveria subvencionon me 75 milion euro, atëherë kosto shtesë për konsumatorët e goditur është 57 milion euro, apo mesatarisht 285 euro mbi vlerën aktuale të faturës vjetore. Pra, rritja reale totale është 42%. Por, për shkak të blok tarifave, rritjat e konsumatorët që shpenzojnë 800 dhe 1000 kW në orë është përkatësisht 57 dhe 87%. Pra, përsërisim se është tërsisht e padrejtë dhe thellësisht diskriminuese që 30% e konsumatorëve të bartin koston e rritjes të krejt sistemit apo të 70% të konsumatorëve të tjerë. E në fakt, kemi të bëjmë me më shumë se 50% nëse llogaritën ambisrit reale ku jetohet dhe punohet çdo ditë e të cilat shpenzojnë më shumë se 600 kWh në muaj. Për më keq, kjo rritje mund të adresoj nevojat për koston e sistemit në periudhën paranesh, por nuk ka asnjë përgjigje se si do trajtohen borxhet aktuale mes palëve të sektorit, të cilat kalojnë shifrën e 100 milion eurove. Për më shumë, sot rrjet ynë i transmisionit kost si shtylla kryesore sigurisë së furnizimit është para kolapsit financiar. Absurdi më i madh në gjithë këtë konfuzion të shkaktuar dhe pasiguri të krijuar nga ana qeverisë është se kjo rritje nuk po ndodh si rezultat i investimeve të reja në funksion të sigurisë së furnizimit, por si rezultat i zhvendosjes së sigurisë sonë të furnizimit në tregun rajonal të importit. Pra, pas më shumë se një dekade shtet, qeveria po na kthen me vedije të plot tek subvencionimi tarifave dhe tek reduktimet. Qeveria po instalon me një fjalë pa barazi dhe diskriminim. Si pas planeve të paralajmëruara, ajo ka premtuar subvencionim të sektorit për periudhën e ardhshme me rreth 75 milion euro, por nga ana saj nuk kemi asnjë informacion se cili do të jetë burimi këtyre mjeteve,
pasi që nuk kemi pozicion të tillë buxhetor të paraparë me buxhetin e vitit 2022, edhe pse periudha në të cilën është draftuar dhe miratuar ky buxhet ka qenë periudhë krizës së filluar dhe të paralajmëruar energjetike nga të gjitha çarqet. Po ashtu, nuk kemi asnjë transparencë se si dhe cili do të jetë mekanizmi shpërndarës i këtij subvencionizmi dhe mekanizmi monitorues i implementimit të këtij subvencionimi. Njëkohësisht, nuk po shohim asnjë mas se si do të ndihmohen konsumatorët e parregulluar, ndërmarrjet e mëdha si Treça, Shalcimi dhe Feronikli, të cilat janë në gjendje të rëndë e ku me mira familje punëtorësh rrezikohen për të ardhmen e tyre. Dhe më e rënda nga të gjitha këto, në një vjet qeverisje, nuk kemi fillimin e asnjë projekti kapital që do të adresonte nevojën për kapacitetet e reja gjeneruese në periudhën afatmesme, edhe për kundër gatishmërisë së agjencive donatore dhe institucioneve financiare ndërkombëtare për të mbështetur Kosovën në këtë aspekt, e lëre më të flasim për vizion afatgjatë të këtij sektori jetik për ekonominë e vendit tonë. Një qasje e tillë pa vizion e pa përgjithshme karsi sfidave kaq të mëdha të sektorit, e pa drejtë dhe diskriminuese karsi qytetarëve, familjeve dhe bizneseve, e pa aftë për gjetjen e zgjidhjeve, po e vështirëson edhe më shumë gjendjen ekonomike, sociale dhe shëndetësore në vendin tonë. Prandaj, përsëri, i bëjmë thirrje qeverisë që të tregohet e përgjithshme, të dëshmojë aftësi dhe kompetencë e jo pa drejtësi dhe diskriminim, që qytetarve të siguroj energji të mjaftushme pa ngritje të çmimeve. Faleminderit. Nëse keni pyetje, ju lutem që për këtë temë të mbetemi në këtë temë, me qenë se është më e rëndësishme sot për sot. Natyrisht që ne gjatë gjithë kohës do të sillemi me kompetencë të lartë, ashtu siç kemi bërë gjatë gjithë kohës, ne paralajmërimet tona për një gjendje të tillë, e cila i kanose i Kosovës shumë muaj më parë, e kemi adresuar. Kemi mbajtur shumë konferenca, kemi mbajtur shumë fjalime dhe debate edhe në Parlamentin e Republikës së Kosovës, gjithmonë duke paralajmëruar se një gjendje e tillë do të vije, dhe jo që sot ne po përballemi me pasoja të shumta për sa i takon ekonomisë së vendit tonë, po prap kemi pra edhe një propozim i cili e rëndon edhe ashtu mirëqenjen e goditur të qytetarëve të vendit tonë, edhe si rezultat i pandemisë, po edhe si rezultati masave jo adekuate të marra nga qeveria Republikës së Kosovës, të cilat po vazhdojnë që përsëri me një kompetencë, me një jo kompetencë të lartë, ti adresojnë këto çështje dhe për këtë arsye ne, siç po e shihni sot, pra kemi një rritje reale të çmimit me rreth 42%, po që në fakt nëse i marrim dy kategoritë e konsumatorëve për shkak të blok tarifës në 800 kWh në muaj dhe 1000 kWh në muaj, në fakt është një rritje prej 57% pra po flasim gati për dy fishim të çmimit të rrymës. Prandaj ne do të vazhdojmë të sillemi me kompetencë dhe integritet të lartë, profesional dhe politik, kështu që në të gjitha forumet e Partisë Demokratike, përfshirë edhe në Kuvendin e Republikës së Kosovës, do të shtjerim të gjitha rrugët parlamentare dhe opozitare në mënyrë që këtë çështje të adresojmë, sepse nuk ka preokupim më të madh sot për qytetarët e vendit tonë, për familjet kosovare, për bizneset të cilat porëndohen edhe më shumë me këtë gjendje të re të krijuar, që të dalim në ndim dhe të jemi ata të cilët do të ti shtjerim të gjitha këto mundësi dhe do t'i përdorim të gjithë mekanizmat në mënyrë që atë që do duhet ta bënte të qeveria, pra që të ketë furnizim të rregullt me energji elektrike dhe të mos ketë ngritje të çmimit e cila është esenciale për mirëqenjen e qytetarëve tonë. Por, Drami? Ndërsa
Vërmendi pjesnisë në seancë me qenë në fakt e njëjtën me qenë se Katira Akoja për çështjen e rrymës, edhe që ka propozuar gjithashtu edhe një revizu pikërisht për këtë çështje. Sa do të bashkëpunoni me Aleancën, qoftë edhe me LDK-n, e cila pak a shumë para disa minuta tha të njëjta gjëra që sa do të thotë. Ne përsëri po e përsërisim dhe ripërsërisim qëndrimin tonë që gjendja është shumë kritike, që të gjithë duhet të jenë në nivel të detyrës dhe të kompetencës, gjithë të cilën fatkeqësisht nuk po e shohim te qeveria e Republikës së Kosovës, prandaj ne si subjekt politik, pa dashur të hyjmë, sepse kjo nuk është një garë mes subjekteve politike, po edhe në këtë drejtim, ju e dini që ne jemi të parët të cilët kemi adresuar këtë çështje, të cilët kemi ftuar konferenca edhe në muajt e verës për të paralajmëruar se çfarë po na sjell Vjeshta dhe Dimri, dhe sot fatkeqësisht ne po përballemi me këtë situatë, prandaj ne, siç e thash edhe më parë, së bashku me parti tjera dhe gjithë ata të cilët do të tregohen në nivel të detyrës dhe të kompetencës profesionale, institucionale dhe politike, jemi për t'i adresuar këto çështje dhe gjatë gjithë kohës për të qenë zëri i qytetarëve, sepse ata po përballen. Ata në këtë rast po i psojnë edhe nga kjo gjendje, po edhe nga vendimet jo kompetente të qeverisë Republikës së Kosovës, e cila për më tepër edhe po kamuflon me shifra, sepse shifrat reale janë ato të cilat i përmendëm ne, dhe jo ato të cilat po mundohen që t'i kamuflojnë në mënyra të ndryshme për ta relativizuar gjendjen. Gjendja nuk është për të relativizuar, pra këto çmime janë shumë të shtrenjta dhe ato përfundimisht e rëndojnë xhepin e qytetarëve, të familjeve kosovare dhe gjitha bizneseve të cilat edhe ashtu me mjaft mund e sakrificë mundohen që t'i mbajnë gjallë punëtorët të cilët i kanë aty dhe familjet kosovare të cilët e nxjerrin bukën e gojës nga ajo punë. E kemi pasë të timin e qeverisë për në gjithë 75 milion euro subvencionim për ka dhe duhet bërë tjetër në mirë të mos këtë rritje për konsumatorë që ka dojnë për 6 Po, ato që e thamë edhe më herët, 75 milionshi është një vlerë e cila po flitet dhe përflitet për këtë periudhë. Çfarë do ndodhë pas 2 muajve? Çfarë do ndodhë në vitin 2023? Çfarë do ndodhë në Vjeshtën dhe Dimrin në vitin 2023? Çfarë do ndodhë në Vjeshtën dhe Dimrin e vitit 2022? Ne kemi hyrë në këtë vit, kur këto mjete janë ndarë 75 milion pra të qeveris, po nuk e dim se cila do tjetë vlera që do të ndahet, e para. Pra nuk kemi një pozicion të qartë buxhetor, edhe për kundër fakti që kjo kriz ka qenë e paralajmëruar, dhe në momentin kër është draftuar dhe miratuar kjo buxhet, pra në muajt e Vjeshtës, shtator dhe tetor, është dashur që të parashihet kjo situatë. E dyta, e përmendëm 132 milionshin, që është pra një kosto e cila duhet balansuar. Dhe kjo 75 milionsh, duhet të minusohet prej ati 132 milionshi që është vlera totale e disbalancit dhe po na mbetet një 57 milionsh. Dhe ky 57 milionsh ku po shkon? Pra po shpërndahet apo më mirë të themi po rëndohet xhepi qytetarëve edhe me atë kosto të shtesë. Pra nuk kemi planifikime të mirëfillta. Dhe më e rëndësishme nga të gjitha është që edhe nëse ka paralajmërime të tilla, edhe nëse mendohet të ketë diçka të tillë, qytetarët do ta pranonin vetëm me një kusht: nëse një gjë e tillë ndodh në momentin që sigurohen brezat ne dhe brezat tonë të ardhshëm që do të kemi furnizim të rregullt dhe stabil me energji elektrike. E jo që ne me këto para, pra, ta stimulojmë importin apo më mirë të themi ta krijojmë një balanc të sigurisë së furnizimit për rajonin. Dhe kjo është më e keqja që po na ndodh, fatkeqësisht ne shpresojmë megjithatë që të gjithë aktorët që janë pjesë e këtij sistemi, e në radhë të parë qeveria e cila e ka kompetencën primare dhe detyrën kyçe për të bërë zgjidhje, që t'i adresoj këto çështje dhe të sillet me kompetencë dhe profesionalizëm. Në të kundërtën, vaj halli për të gjithë ne e mbi të gjitha për qytetarët e vendit tonë. Po. Deri me 28 janar është i hapur diskutimi publik, edhe qytetarët po dhe pa tjera të interesit mund të paraqit argumente dhe tyre, kundër ose pro këtyre tarifave që janë propozuar prej SRI-s. A do të jenë gjendje PDK-ja ose a ka interes PDK-ja me paraqit
argumentet e saj tek zëroja vetë këtyre tarifave? Atë që e thash edhe më parë, natyrisht që PDK-ja do të jetë shumë aktive dhe shumë konstruktive në të gjitha forumet, përfshirë edhe forumin që ju e përmendët, po edhe forumet e tjera për t'i adresuar të gjitha këto çështje. Ne nuk kemi bërë vetëm kritikë konstruktive ndaj pozitës, po ne në gjitha këto konferenca të cilat i kemi mbajtur dhe në gjitha fjalimet edhe të deputetëve tanë në fultorën e Kuvendit të Republikës së Kosovës, gjithmonë kemi pasur edhe propozime dhe rekomandime të tona të mirëfillta se si duhet të dilet nga kjo situatë. Dhe nëse merrni se cilin fjalim të cili do deputet të Partisë Demokratike të Kosovës, do ta shihni se në ato tekste, në ato fjalime, në ato mesazhe që janë drejtuar edhe qeverisë, edhe qytetarëve të vendit tonë, ka shumë çka që po çse do të përfilleshin, ne sot nuk do ta kishim këtë gjendje. Ndrejdoç, faleminderit shumë edhe për pyetjet edhe për prezencën.